Vizita zyrtare dyditore e kryeministrit Edi Rama në Vatikan ka nisur me një moment simbolik dhe shpirtëror në Genazzano, në bazilikën ku ruhet shëmbulltyra e Zonjës së Këshillit të Mirë, një figurë e dashur për besimtarët shqiptarë dhe e njohur si Regina di Albania, mbretëresha e Shqipërisë. Ikona sipas traditës është vendosur mbi një fragment muri të shkëputur nga kisha e Shkodrës në vitin 1467, duke e lidhur historikisht këtë shenjtore me Shqipërinë. Për këtë arsye, ajo konsiderohet prej shekujsh si një simbol i besimit dhe identitetit kombëtar për shqiptarët brenda dhe jashtë vendit. I shoqëruar nga bashkëshortja Linda Rama dhe djali i tyre, kreu i qeverisë, u ndal për lutje përpara ikonës duke u drejtuar në gjuhën shqipe me një mesazh për paqe, udhëzim dhe mbrojtje për popullin shqiptar. O Mari, nënë e ëmbël e Këshillit të Mirë, kaq e dashur për fëmijët e Shqipërisë në atdhe dhe jashtë atdheut. Sot po vijmë tek ti edhe një herë ta besojmë popullin tonë, familjet tona, rininë tonë. Ti që je Zojë e Shkodrës dhe e mbarë Shqipërisë, na udhëhiq në rrugën e së mirës, na jep dritë në dyshime dhe ngushëllim në provat e jetës. Nën mbrojtjen tënde kërkojmë strehë, o Virgjër e bekuar. Mbroje Shqipërinë, ndriço mendjet tona dhe na bëj të jemi gjithmonë besnikë ndaj Birit tënd, Jezusit. O Zoja e Këshillit të Mirë, lutu për ne. Amen. Kjo bazilikë është vizituar ndër vite dhe nga papët e Romës, ndërsa sipas Selisë së Shenjtë, një nga gjestet e para të Papa Leonit 14 pas zgjedhjes së tij, ka qenë po ashtu një lutje përpara kësaj ikone. Në vijim të axhendës zyrtare, gjatë paradites, Kryeministri pritet të zhvillojë një audiencë me Papa Leonin 14 në Bibliotekën Papnore. Përpara takimit ai u prit në oborrin San Damaso të Pallatit Apostolik nga prefekti i Shtëpisë Papnore dhe përfaqësues të protokollit të Selisë së Shenjtë. Programi i vizitës përfshin gjithashtu një omazh në vendvarrimin e Papa Françeskut në Bazilikën Santa Maria Maggiore, si dhe një takim me kardinalin Pietro Parolin, sekretarin e Shtetit të Vatikanit, ku pritet të diskutohen çështje të bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe Selisë së Shenjtë. Vizita vlerësohet si një moment i rëndësishëm diplomatik dhe simbolik, duke theksuar lidhjet historike dhe shpirtërore mes Shqipërisë dhe Vatikanit.